Gjykata kushtetuese ka rrezuar ankimimin e kryeministrit Edi Rama duke lënë në fuqi pezullimin e zëvendës kryeministres njëherësh ministre të infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku duke përfunduar në votimin 4-4. Gjyqtarët kushtetues që votuan pro ankimimit të qeverisë janë Fiona Papajorgji, Mariana Semini, Genti Ibrahimi dhe Sonila Betja, ndërsa gjyqtarët kushtetues që votuan kundër ankimimit të qeverisë janë Ilir Toska, Marsida Xhaferllari, Asim Vokshi dhe Sander Beci. Qeveria kërkon të shfuqizimin e vendimit të gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar për pezullimin nga detyra të Ballukut, si dhe zgjidhjen e mosmarrveshje të kompetencës së krijuar ndërmjet kryeministrit dhe Këshillit të Ministrave nga njëra anë dhe gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar nga ana tjetër. Gjykata kushtetuese vlerësoi një zëri se imuniteti i ministrit të rregulloret nga neni 103.3 kushtetutës në lidhje me nene 73.1 dhe 2 në regjistrin kushtetues të imunitetit të ministrit, ashtu sikurse i deputetit nuk përfshihet garancia e parashikuar në nenin 242 paragrafi 2 i kodit të procedurës penale, sipas së cilit masa e pezullimit të ushtrimit të një detyre shërbimi publik nuk zbatohet ndaj personave të zgjedhur sipas ligjit elektoral. Pas diskutimeve, gjyqtarët u ndanë në dy qëndrime. Sipas njëri qëndrim, masa e pezullimit nga detyra për nga shkalla dhe intensiteti i saj prek funksionin kushtetues politik të ministrit dhe për këtë arsye edhe për këtë mas kërkohet autorizim paraprak i kuvendit me qëllim mbrojtjen e funksionit të pushtetit ekzekutiv, ndërsa sipas qëndrimit të palës tjetër, gjykata vlerëson se regjimi i imuniteteve duhet interpretuar në mënyrë të ngushtë në përputhje me vullnetin e kushtetues për zvoglimin e imunitetit, duke theksuar se kushtetuta nuk parashikon shprehimisht autorizim parlamentar për masën e pezullimit nga detyra. Sipas njëri qëndrim, qëllimi kryesor i imunitetit është mbrojtja e vet kuvendit dhe në veçanti funksionimi i duhur i tij. Në këtë kuptim, marrja e autorizimit nga kuvendi për zbatimin e masës që të kufizojë paraprakisht lirinë e deputetit synon të mbrojë veprimtarinë e vet kuvendit. Sipas qëndrimit tjetër, ngjashëm në standardet e interpretimit të pranuar nga gjykata në rastin e regjistrimit të imuniteteve, i cili duhet të jetë i ngushtë i kufizuar bazuar në vullnetin e kushtetues në reformën e vitit 2012 për zvoglimin e imunitetit, kushtetuta në formën e saj aktuale ka parashikuar autorizim paraprak të kuvendit për masat e procedurës penale. Në këndvështrim të parimit të ndarjes dhe balancimit të pushteteve, çështja e shtimit ose ndryshimit të mekanizmave balancues ku përfshihet edhe garanci të tilla i përket vlerësimit ligjbërës tetues. Në përfundim, gjykata kushtetuese vendosi rrëzimin e kërkesës së kryeministrit Edi Rama dhe heqjen e masës së pezullimit nga detyra të caktuar me vendimin e mbledhjes së gjyqtarëve në datën 12 dhjetor 2025. Përrjedhoi rikthehet në fuqi masa e pezullimit nga detyra për zëvendës kryeministre njëherësh ministre infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku. Vendimi është përfundimtar dhe hyn në fuqi dhe votim në fletoren zyrtare. Gjykata bëri të ditur se vendimi i arsyetuar do të shpallet brenda afateve ligjore në përputhje me ligjin për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese të Republikës së Shqipërisë.